Teuta Arifi, intelektuale dhe guximshme që ka kontribuar në mënyrë aktive në proceset e përparimit të shoqërisë. Njëra nga themelueset e lidhjes së grave shqiptare dhe Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Maqedoni. Kolumniste në disa gazeta ditore në Kosovë dhe Maqedoni dhe autore novelave 7 ditë magjike, përmbledhjes së poezive Gjeografia ime dhe disa studimeve shkencore që trajtojnë temën e rolit të gruas në shoqërinë tonë. Në vitin 2001, Teuta Arifi ishte një nga themelueset e Whale, ku edhe ligjëron studentët të Fakultetit të Gjuhëve Letërsinë Botërore. Në vitin 2004, ishte pjesë e përbërjes parlamentare që votoi legalizimin dhe institucionalizimin e Universitetit Shtetëror të Tetovës. Dy mandate si deputete në kuvend dhe e zëvendës kryeministre për çështjet evropiane. Teuta Arifi është në këtë garë sepse është e bindur që së bashku mund të ndërtojmë një Tetovë më të mirë për ne dhe për gjeneratat që vijnë pas nesh. Bashkohuni me ne. Voto Teuta Arifin.